Sot jemi prapë së bashku në një ditë tre, por për dhënë dy lajmet mira nga Washingtoni. Sepse Kosova gjithmonë ka marrë lajmet mira nga Washingtoni, nga Amerika. Lajmi parë është letra e mikut të matë të shqiptarve, presidentit Amerikan Joe Biden, i cili i kërkoj qartë drejt për drejt sërbis të një Kosovën. Presidenti Biden po vazhdo në rrugën e njëtë për krajës e shtetet të Kosovës, në gjashëm me presidentet Amerikanë me Bushin e vjetër, me presidentin Clinton, me Bushin i ri, me presidentin Obama, edhe së fundi me presidentin Trump. Këto alianca strategjike i ka vendosur arkitekti i Liris dhe i shtetit Kosovës, presidenti Rugova. Lidja demokratike po e vazhdon këtë rrugë të miqësisë së përjetshme me shtetet e bashkuara të Amerikës. Lajmi i dytë që erdhi dje është ceremonia e përfshirjes së fsk në gardën e Ajovas në Shëba, për që në piesë emisioneve në pacërujse. Si krymë minister i Republikës Kosovës, por dhe si qytetar i këti vendi, unë jam krenar që me ceremoni ushtarake, ushtria e një shteti që 20 vjetë me parë dolin nga gjenocidi, sot po i kontribon pacës në botë. Për shtatë muaj të qeverisës tonë, ju vetëm që i hoqëm sankcionët, por arritëm që fësëkën, ta bëjmë pjesë të ushtrisë amerikane për të kontribuar në paqen ku do botë. bëhet. Adresa sigurt për program konkret zhvillimor për Kosovën është numri 132, është lidhja demokratike e Kosovës. Ndryshe prej populizmave të oponentëve tan politik, programi ynë mbështetet në ekspertizë. Unë njoftoj që të mos mashtrohen nga premtimet elektorale për rritje pagash e pensionesh. Nuk mund të rrisin pagat dhe pensionet ata që nuk dinë të zhvillojnë ekonominë. Ne kemi plan konkret dhe projekte konkrete për 1 miljard euro nga marveshja e Washingtonit, nga cilat do të ketë investimet më dha publike. Qeverisia jonë garanton pagë minimale 300 euro. Ne do të heqim kufizimin për 15 vitesh për pensionet kontributëzënësë. Deri në vitin 2023 nuk do të ketë ndimë social ose pension në 300 euro. Ne kemi plan të gatshëm, 5 miliard euro investime publike në 4 vite të ashme, të cila do të kryojnë shumë vende pune. Ndërsa për mes politikave tona, konkrete për zhvillim ekonomik, ne do të nëzisim edhe 7 miliard euro investime private. Unë njëftoj që të votoni për lëtë dëkën, që të vazhdojmë konsolidimin e shtetit tonë për kra Amerikës dhe demokracive të tjera për ndimore. Votoni për ne, votoni për Kosovën shtetë, votoni numërin 1, 3, 2 vetëm aty e gjeni letëkën e presidentit Rukova. Na priftën mbarën këto zjedje, fandirë shumë.